Merhaba. A deci Hasan ya? Ja, Hasan është ai që u priti. A Velia ko ka deka? A, runa zëth, Velia është ai të drut atje. A Sadri Zeza ko ka deka? Ty pës t'i kfa Sadria jo mun? Po, kush o dek, a dha ile? Ramadani o dek. A dhe që Ramadania? Dhes. Zotë jo lash nash. Kofshish nash, falem njës. A dhe që Ramadania? Dhes. A dhe që Ramadania? Dhes. Zotë jo lash nash. Kofshish nash. Hajde një burë. Hajde. Pri një burë. Hajde. Kofta. Merhaba. A diç Ramadan ya? Po valla diç. Zot ju lash nash. Amin ya Rabbi. A diç Ramadan ya? Po valla diç. Sotin cennet. Amin ya Rabbi. A diç Ramadan ya? Po valla diç. Zot ju lash nash. Hoşiş nash. Po ka diç Ramadan ya? Po valla diç. Zot ju lash nash. Hoşiş nash. A diç Ramadan ya? Po valla diç. Zotin cennet. Amin ya Rabbi, faleminiz. A diç Ramadan ya? Po valla diç. Zot ju lash nash. Kofshish nash, faleminiz. Ko ka dek Ramadan ya? Po valla u dek. A ko ka dek Ramadan ya? Po valla u dek. O dek Ramadan ya? Po valla u dek. U dek vlazen u dek, po ju bëjbem pres katunit gje u dek edhe gje krashti dhe. Zot ju lash nash. Amin ya Rabbi. U përpjekshin gjerët ishtë. Amin ya Rabbi. A ko ka dek Ramadan ya? Rahmet i pas shpirti. Amin. U përpishit në gjenet i shala. Amin, ja, Rabbi, amin. Izen se u bo vonë. Po rrim? Pa, ishim të domis të mi që atjen ka tun tjetër me pa e. Ish dhe këtë në shilë aty dhe një kojshin tjetër e shku me pa edhe aty e. E mande i qëllëm edhe të ju këtu e. Zoti u pa. E u bo vonë e po qojme. Jo, ja, adini qka, rrini për i zetë zotit, a bën me i lutë me najten. A dini pse? E kem një kojsi, është shumë smut. E mos po desmrena një 10 dakikave, e rini edhe shkoni taj me poj.